Tiron katër orë temperatura. Jo, mëre. I katër të kozër. Që shërë ata që bëjtë mëre? Që në qëte hajtë, ka vëzëm se po të kalëzëj. Sa pa gjerë, ka vëzëm se të kalëzëj. Sa mirë njerë, ka vëzëm hitë. Ja, mëre, ljak. Si ki pas fa kushtet, se që tu me pa blenë qatë të lëmë. A, ljak, ku si janë kushtet. Ba blema devën, e, dina të fjallin. He, bo. Po me frek dhe në fund që e ka një farë prese. Po. Kick downin. A të rëpe, asin e, në lirë sa temperaturë, 50. Më shku që sa e ta jo? A në që sa e shku në talivë në qenë në bide. Këto shina janë, shi të qa bedenë. Këno mërë ta që i fësha nonën. A, ja kem nonë zonë, aaa! Shqip, shqip, ajde që ta, ajde që ta. Dalë ja këtë zyqni ku bu që po bërë një gjallë. Bërë mja bo dhe motor, ha? Me punu motori? Në një është du të mja nëzirë këtë moduli një, ha? Se një jetë amon që motor a si tërtasha, tërtasha. Tërtasha në qindja të bo bu zë rrugë e dukullë. Aj, në dërë. Në dhe qëto ja kam prish që tua që t'je ne din me ndejt po dhe ju zhjo a? Ja vaj sa shpejt me ndërdo no jo, ti t'i 540 një jërë. Kjo ka motorë, din 300 skodet. Mirë jena. A më shku ka qytetja me i për tranzit? Tranzit do vëllar rullëm, a? Ka të ki qepë ti, ka të... Ka mërë me andi aty. Shkoj më mirë ka qytetja, që është rruga... është katastrofë, nejna. Po është pa, midjen e po dhe qëfar të marrë me qëtejtësi. Po dhe nuk është i bushu? Për 350 volt e ko? Mujim, halon një në qukët. Allah ilin ali ali aki? Bolla bramete. Ku është kjo? Që kjo? Po të me interesa amperoja. Që të nuja menën t'i lakin jeshtë? Sa pasin e? 500, 700, 800! Uuu, një mi ampera! Një mi, lo! Që ta shta po mbush për për asin e? Ha, bat, të bat, një mi ampera bja qoj ka t'i. Bateria, temperatura, tot ta si përsa nërën. Të të një, maksimumi 30, të përshmë 30, a? Po, të të një, okej. Qënë të rove, 33%. Nice. Kë, me di, që ta shë posë, që ta shë posë, që ta shë kështë normal. Pa shatë tjetë, në nënës nuk o kërë normal. Ja kjo me tutë se pa zoë, pa i në mësu të njetën motora me ndi. Rrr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 r
Ce rămâne? N-am stat în cezon. Pa. Mă șoa dai cu. Pa că n-a bojo e. Allah, mă. Ajodu. Tu și-a pot să-ți dau ochi, e ochi bo, pa. Ce pășamul stau?